Në fshatin Burojë të Skenderajt i është dhënë lamtumira e fundit Haxhi Thaçit, babait të ish-presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi. Në mesin e mijëra qytetarëve nga të gjitha trevat shqiptare për t'i dhënë lamtumirën e fundit babait të ish-presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, ishte edhe lideri i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Këto janë raste ku përjetohet dhimbje e dyfishtë. Haxhi Thaçi ka përjetuar dhimbje, ka ndarë dhimbje me familje të dëshmorëve, me familje të luftëtarëve. Dhe Haxhi Thaçi i takon asaj plejade, asaj gjenerate, të cilët përpara kanë pyet si i kemi djemt, si janë djemt, a janë mirë djemt, dhe nuk kanë pyet për emra të përveçëm, sepse nuk i kanë ndarë fëmijën e tyre nga shokët e tyre, nga bashkëluftëtarët e tyre. Kështu ka ndodhë edhe me familjet e të burgosurve. Kanë pyet për të gjithë, sepse të gjithë i kanë trajtuar njësoj bij të nanave, bij të baballarëve. Babai i Hashimit është heroi i heshtur, ashtu siç janë heroj të heshtur të gjithë ata prindër, nana e baballarë, për të gjithë ata luftëtarë që kanë ra, për të gjithë ata njerëz të cilët kanë sakrifikuar, që Kosova sot të jetë e lirë, po të jetë e lirë me të gjithë bijtë e vet, sepse Hashim Thaçi bashkë me shokë, asgjë të keqe njerëzimit nuk i sollën. I sollën lirinë popullit të vet dhe padrejtësisht po mbahen në Hagë dhe unë jam shumë i bindur që liria do fitojë dhe drejtësia do fitohet, do vendoset në vend. Unë jam shumë i bindur që Hashim Thaçi bashkë me të gjithë shokët andej që janë, do të jenë të lirë në Kosovën e lirë. Tani, familjet të cilat kanë sakrifikuar, akoma do sakrifikojnë edhe në të ardhmen. Kështu e kanë patur fatin, po e rëndësishme është që populli i nderon, populli i çmon. Kjo është mbi të gjitha. Kur populli të çmon dhe të nderon, sakrificat që bëhen edhe ia vlejnë.